Në ditët e fundit, tensionet midis Izraelit dhe Iranit kanë arritur një kulm të ri, duke ngritur shqetësime për përplasje që mund të përshkallëzohen në një konflikt më të gjerë në Lindjen e Mesme. Sipas burimeve të larta amerikane, ekziston një besim i fortë se Izraeli po planifikon një sulm të drejtpërdrejt drejt mbi pikat ushtarake dhe infrastrukturën energjetike të Iranit. Kjo ka nxitur spekulime dhe diskutime të shumta në qarqe ndërkombëtare, ku shumë aktorë po analizojnë rreziqet dhe pasojat e një veprimi të tillë. Marrëdhëniet midis Izraelit dhe Iranit kanë qenë të tensionuara për dekada. Revolucioni islamik i vitit 1979 në Iran ndryshoi politikën e Teheranit ndaj Izraelit, duke përkrahur zhdukjen e shtetit hebre nga harta. Që atëherë, dy vendet kanë mbajtur një armiqësi të vazhdueshme, me Iranin që financon dhe armatos grupe ekstremiste si Hezbollahu dhe Hamasi, dërsa Izraeli përpiqet të mbrojë kufit e tij dhe të dobësoj kapacitetet e Teheranit për të ndërhyrë në rajon. Në këtë moment kritik, burimet të ndryshme amerikane besojnë se Izraeli është duke përgatitur një operacion të gjerë ushtarak. Objektivat kryesore duke të jenë pikat ushtarake dhe energetike të Iranit. Me një sulm të mundshëm mbi rafineritë e naftës dhe pikat kyçe të prodhimit të energjisë, Izraeli synon të godasë direkt fuqinë ekonomike dhe ushtarake të Iranit, duke dobësuar aftësinë e tij për të financuar dhe mbështetur aktivitete të dhunshme në lindjen e mesme. Roltë të rëndësishëm në këtë skenar luajnë edhe Shtetet e Bashkuara, të cilat tradicionalisht kanë qenë mbështetëse të fuqishme të Izraelit. Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë ofruar ndihmë të vazhdueshme ushtarake dhe inteligjente për Tel Avivin. Dhe edhe pse nuk është konfirmuar që janë përfshirë drejt për drejt në këtë plan të ri ushtarak, zyrtarët amerikanë duket se janë të vetëdijshëm për lëvizjet izraelite dhe nuk kanë shprehur publikisht kundëstime. Kjo ka shtuar dyshimet se Shtetet e Bashkuara do të ofrojnë mbështetje indirekte duke përfshirë teknologjinë avancuar ushtarake dhe mbështetje me informacione të klasifikuara. Një sulm i tillë mbi Iranin nuk do të ishte pa pasoja të gjera rajonale dhe ndërkombëtare. Lindja e mesme është një rajon i ndjeshëm dhe çdo lëvizje ushtarake ka potencialin për të përshkallëzuar situatën. Aleatët e Iranit në Liban dhe Siri, përfshirë Hezbollahun, mund të reagojnë ashpër duke sulmuar me raketa territorin Izraelit. Kjo do të përshkallëzon të tensionet në një përplasje më të gjerë, me pasoja për pacjen dhe stabilitetin e rajonit. Një aspekt tjetër i rëndësishëm është edhe ndikimi i mund shëmë tregjet globale të energjisë. Irani është një nga prodhuesit më të mëdhenj të naftës në botë, dhe gjdo ndërhyrje në infrastrukturën e ti energjetike do të ndikon të drejt për drejt qmimet globale të naftës. Një rritje e qmimeve do të ndikon të në ekonomin globale, duke bërë këtë konflikt të ndjehe jo vetëm në lindjen e mesme, por në të gjithë botën ndërsa për Izraelin, forcat e tij ushtarake janë të njohura për aftësitë e tyre të avancuara. Një luftë drejt për drejt me Iranin do të ishte një sfidë e paparashikueshme. Irani ka një sistem të sofistikuar mbrojtës dhe një arsenal të fuqishëm raketash balistike, gjë që bën çdo operacion ushtarak të vështirë dhe me rrezik të lartë për Izraelin. Në arenën ndërkombëtare, pritet që vendet evropiane të reagojnë me përpjekje për të ndërmjetësuar dhe për të shmangur një konflikt të hapur dërsa fuqit e tjera si Rusia dhe Kina mund të mbajnë qëndrimet të ndryshme duke mbështetur Iranin në prapasken. Një përplasi ushtarake midis këtyre dy vendeve do të destabilizon të mëtej një rajon tashmë të brisht dhe do të kishtë ndikime në mardhenjet globale. Situata mbetet e ndërlikuar dhe e tensionuar. Planet e Izraelit për një sulim të mund shëmbi Iranin janë një levizje e gudzimshme që mund të ketë pasojat të gjera për lindin e mesme dhe për botën ndërsa sytë e botës janë të drejtuar nga këto zhvillime. Betet për të parë se cila do të jenë levizjet e arshme të liderve të Izraelit dhe Iranit, dhe si do të ndikojnë fuqit e tjera të më dha në këtë situatë të brishtë.